por zgjedhjet për të mundur Zotin Rama, sepse të dyja nuk shkojnë, ose është revolucioni dhe përmbysja me dhunë, ose zgjedhjet me votë lirë. Në vitin 1990-91 ne përdorëm revolucionin paqësor dhe pastaj votën për të përmbysur sistemin. Është e njëjta platformë. Revolucion paqësor dhe vota. Ne në pushtet pa votë nuk vim. Jemi të vendosur. Dhe të shkoja i të bëj çdoja, ai është i përfunduar, por duhet që revolucioni ta t'ja shkërmoq themelet ati, ta përmbys dhe pastaj shqiptarët votojnë të lirë. Zoti Berisha, Almer Toska nga portali Timoni.pikal. Zoti Berisha, në procesin e zgjedhjes avokatit popullit, keni pasur një emër të preferuar që ja keni sugjeruar deputetëve që ta mbështesin ose publikisht? Po, kanë qenë disa aty që unë mund t'i votoja. Aty, sigurisht, s'mund kundërshtoj kandidatura e Besim Regionit. Ajo ishte kandidaturë mbështetur unanimisht nga shoqatat. Dhe unë isha plotësisht mbështetje të tij. Unë do të mbështesja pa rezerva kandidaturën e Altin Goxhaj, një avokat që harxhon me qindra orë vullnetarisht duke mbrojtur në gjyqje qytetarët që udhunohen të drejtat e njeriu. Kishte disa aty. Unë vlerësoja disa prej tyre, por problemi është se aty Edi Rama tregoi me intolerancë totale se nuk do prenonte asnjë. Do ta mirëte vetë kandidatin. Kjo ishte gjithë puna, nuk prenon ta dorëzoj. Ajo zonja që është në fund të mandatit, po ky s'pyet për mandat edhe asgjë tjetër. Zoti Berisha, pyetje e dytë. Ka ndodhur një ngjarje ku kryeministri i Greqisë ka bërë një vizitë zyrtare në disa zona minoritare. Si e keni parë këtë vizitë? Së pari, kryeministri i Greqisë, i një vendi partner mik, mund të vizitoj çdo zonë të Shqipërisë, qoftë si zyrtar, qoftë si jetar privat. Këtu do të jemi të çliruar nga çdo lloj kompleksi. Por, lidhur me mund të vizitoj dhe Himarën dhe çdo zonë tjetër, thashë dhe njerë, këtu unë nuk kam asnjë vërejtje. Zhurma se Himara është minoritet është absurditeti më i madh historik. Askush më shumë se Himariotët nuk janë lanë gjak për identitetin e tyre kombëtar shqiptar. Himara ka një realitet të pamohushëm që një pjesë e fshatrave janë bilinguale, flasin edhe shqip edhe greqisht. Qyteti që është vërteta port i vjetër, si çdo port, është një mikstur shqiptar kryesisht, por pa diskutim grek, venecian, dhe mundet si që kanë portet mikstur. Por këto, as gjuha, as mikstura, nuk e bëjnë kur i marën gjë tjetër verse bastion i shqiptarizmit. Ajo që ka duhet Himara, e njohur në histori, zbashku me malësit e Alpeve dhe Sulin, kanë patur venomat, kodet, kanunet e tyre. Ajo që ka mund themun, është kjo, Patrikana duhet të shpallë një ndjesë publike ndaj Himariotëve.
se në fakt, në periudhën kur ata qëndronin ndaj portës, Patrikana flirtonte edhe në kurrisë të tyre. Gjë që i detyroj ata t'i drejtohen Vatikanit dhe të bëjnë një modifikim në besimin e tyre, të mbeten junat quhen, të mbeten ortodoks por të ritit të afërt me ritin katolik. Ndaj dhe po pra në këtë kontekst kryeministri i Greqisë mund vizitoj çdo zonë, po Himara me të gjithë historinë dhe dokumentat e saj është shqiptare, përfshi ato fshatra të cilat janë bilingual. Flasin edhe shqip, edhe greqisht. Është problem këshilltarësh aty. Problem këshilltarësh. Të tregoj unë një histori me çështje këshilltarëve. Unë kam patur miqësi me presidentin e ndjerë të Greqisë Stefanopoulos. Dhe po drekoja në një summit me te, në Budapest ishim, duke biseduar për këto kontributet të nërsjelta, për përzierjet që kemi, se nuk është se kemi përzierje, se këtë është, më në qofë se ka përzierje, shqiptarët, me ndokën tjetër, kanë më shumë me grekë se me gjithë të tjerë. Jemi realist këtu. Kanë qenë ata aty, janë histori tjera. Dhe i them se Kapodistria është nga Gjirokastra. Dhe i vllajti i quaj Ahmet. Ai më tha, Sali tha, që nuk është grek, tha, e kam menduar për shkak të emrit. Po, kam menduar se mund të ishte venecian. Jo, i thash unë, është Gjirokastrit, dhe unë kisha ca njohuri të vërteta për shtëpinë e tij dhe për marrëdhënie që kishte me Korfuzin. Korfuzi në atë kohë ishte e dominuar nga venecianët në radhë. Ai çfarë ndodhi që thoni? Ky i thot këshilltarit kur dahet nga dreka, i thot Berisha, thot më tha mua që Kapodistria është shqiptar, është Gjirokastrit. Dhe i vllai i tij quaj Ahmet. Këshilltari u thot gazetarëve dhe dy javë rrjesht mediat greke flak kundra meje, që po don të na marrë dhe Kapodistria. Por Stefanopoulos ishte njëri ndershëm. Kërkoj gjithë dokumentacionin dhe doli në dokumentat themelore të enciklopedit e para dhe të fjallor të enciklopedik, se Kapodistria ishte një Gjirokastrit, ishte shqiptar, a i ka një histori fabuloze, ka histori të jashtëzakonshme, a i është hartu si i kushtetutës Zvicrës, e cila ka qenë fuqigje pak vite më parë. Ka qenë ministrë sekëndënd i dytë, i jashtëm i prendurisë ruse. Ka është histori shumë, dhe pastaj themelus i shtetit grek dhe prezident i Greqisë nga historit më të veçanta. Por Stefanopoulos, njëri i ndershëm, doli dhe u tha që Berisha kishte drejtë. Kështu që ngatroi ndonjëherë edhe këshilltarët. Unë kam patur miqësi me tjatin e Zotit Qiriako. Nuk ka pretenduar kur, nuk ka thënë kur se Himara është një zonë të themi një minoritet. Po, ka një dy gjuhësi,
dhe mbi atë bazë është hapur një shkollë për ta ruajtur, s'ka asnjë krejt normale të ruajnë gjuhën, të dy gjuhët, edhe shqipën dhe greqishtën. Dhe kanë hapur një shkollë private aty, po që nuk e ndjekin, nuk e bëjnë sepse kanë emigruar shumë. Në këtë kontekst, kjo është Himara. Himara është një bastion. Dhe kanë nuk i njifni ju betejat e tyre me Turqit. Janë beteja nga më heroiket absolutisht. Në një rast, kanë shtruar në kocka 8.000 ushtar, të cilët dorin të mirin taksa tyre. Po taksa ta e kishin marveshën për pagu, po s'kishin. Nuk kishin me se të paguonin. Dhe qa bënde i fuste t'i djegni, t'i digjni shtëpi, digjni dhe njerëzit. Po qëndruon, historia i manës është histori që me cilën duhet të mburët çdo shqiptar. Zoti Berisha, për të vazhduar pak pyetjen. Ju thoni që Himara është totalisht me shqiptarë dhe pa tjetër kjo nuk ka diskutim, por nga ana tjetër ju nuk keni zhvilluar primare në Himar, duke e lënë një zonë të lirë aleatit tuaj të PBDN-s, ndërkohë që Bejlerin e djeshme tha që ne kemi zonë të lirë nga Partia Demokratike Himarën. Pse keni marrë këtë vendim dhe për të vazhduar, për herë të parë një kryeministër grek viziton Himarën. Mendoni se ka diçka pas kësaj vizite? Edhe njëherë, PBDN-shi është një parti kombëtare, nuk është një parti lokale. Garantoj që ka patur raste, ka patur këshilltar edhe në veri dhe në zona tjera. Nuk ja di tani rekordin elektoral, por është një parti natyrisht me përqendrim më të madh në territorin ku janë fshatrat e banuara nga qytetar shqiptar me origjinë greke. Kjo pra nuk përbën një problem. Nuk duhet kemi kursesi mendësi, kjo është parti e harkut kushtetues të Shqipërisë. Po mbron interesat e pakicave. Por e vërteta është në doktrinën, në statutin e saj të gjitha pakicave. Dhe shumë mirë që është, se pakicat kanë nevojë për një avokat më të përqendruar tek ato. Kjo ishte për kësaj përket kryeministrit. Po, unë e them, kryeministri një vendi, mik, vendi fqi, mund vizitoj çdo pjesë të territorit. Por natyrisht, kjo nuk do thot pse ku shko, se ai është grek dhe ku shkon ai janë grek të tjerët. Kjo larg çdo koncepti. Ky është gjykimi i. Thash dhe njëherë, ka kaq shumë dokumenta për Himarën sa nuk mund të kapërcehen me asgjë. I ati ti që i ka qenë një burr i shquar dhe mik në tërësi i shqiptarve, nuk ma kishte përmend kur një gjë të tillë, sepse e dinte ai. Kishte edhe pasion historinë. Kostandin Misotaqis. Yıldız Mitra, Televizion Iklan. Zoti Berisha, ju thatë gjatë takimit me gazetarët që Spaku është droguar me parat e inceneratorëve. A keni ju fakte, prova dhe emra prokurorësh të cilët janë përfshirë në një korrupsion të tillë? Faleminderit. Them të vërtetën, unë me holësi nuk i njoh, përveç atij Shehajt, që është një kriminal që doli u tha shqiptarëve se nuk kishte tha në nuk kishte në makinë material elektoral. Unë me holësi nuk i njoh prokuror që punojnë aty, por unë gjykoj nga faktet.
paktet janë këto. Kanë marrë në ndjekje penale për inceleratorin e firit, për shkak të abuzimit korruptiv me token, kategorizim në toks, kaq persona. Më fal po, që unë njof mirë procedurën ligjore, procedura ligjore është e tëra e kryetarit bashkisë dhe firmës së tij. Punojësit kanë përgjegjësi, po përgjegjësi numër 1 aty ka kryetari bashkisë i cili nuk u prek. Tani a çoj në i qese parash a ju te këta dhe ky quhet korrupsion monetar apo morën një urdhër të prerë dhe ky quhet korrupsion politik, unë këto nuk i di. Por ky është fakt. Fakti tjetër është se na dalin dokumenta të cilat nuk janë konsideruë. Po dokumenta të rëndësishme, jo të paranësishme, unë e di që ato e ka dhënë Erjon Velia. Nuk ka rëndësi. Sa aty është betejë, e sigurt jeni ju. Dokumentat i ka dhënë Erjon Veliaj. Dhe pse ja u them pse unë ju? Erjon Veliaj kundër Arben Ahmetrit. Por kjo, a mundet një prokuror të fshet dokumenta dhe të mos konsideroj dokumenta? Kjo doli nga brenda. Atëherë, ose Velia i pagou, apo urdhroj, po kjo është korrupsion në çdo variant. Si mundet të fshihen të mbajnë në sirtarët, mos vjen në dosjet, mos tregohen, ka bërë në një përgjenjështrim skapi për këto? Jo, nuk ka bërë. Mirë po, po të shojsh media dhe ju shifni, ato janë vazhdimisht me këtë çështje, kanë të drejtë, kanë të drejtë. Tjetër, a mundet, a ka logik, a ka ligjë, a ka parim që mund të pranoj që të vazhdoj dispursimin e parave për një vepë në një vepë për krimi? Dhe skapi nuk lëshon urdhër. Tani, më pyes ju mua, a e paguën se që një prokuror të mos shoj urdhër blokimi të çdo lloj dispursimi kryo një krim, nuk e bënë se mori para. Nda në parat me ta, kjo është me mundshmja. Po, ndodhë në njëherë, keni në gjuhë kur s'ka ndodhë, dhe s'mund të ndodhë. Gjdo si për marje që gjindet, vepër krimi, blokohet, konfiskohet, dhe i blokohet gjdo logari. Kurse skapit i vazhdon javë për javë disbursimi, sepse, falë skapit, djegësave, sepse skapi është i kapur. Tani, se kush është me fort aty, më thoni muë, qeset me para apo urdhat e qeveritarve, atë unë nuk e di. Po njëra nga këto është 100%. 100%, se ndryshe s'mund të bëhet kjo. Si mund të lejohet të disbursohen 300.000 euro tek një italian? Disbursohen se janë Teddy Rams ose italianik paguen 500.000 euro këte prokurori, njëra nga dyja këtu. Skap, më falni minutë, djegësat po djegin skapin, ato duhet digjin qeverin, por skapi po del tani kurbani djegësave, po mbushin valigjet duket edhe thonë, si mund shpjegohet. Si nuk i vjen hekurat e një lagachit,
i cili ka marrë shkresën nga drejtoria e nga agjencia kombëtare e prokurimeve publike, ku i thuhet se kjo metodë nuk ekziston në ligj. Njeriu i parë që duhet ta bllokonte në vend vendimin është Angel Agaci, sepse ai ka detyrë kryesore vetëm ligjshmërinë, verifikimin e ligjshmërisë akteve. Për kundrazi, ai ka bërë relacionin dhe ka firmosur me kryeministrin vjedhjen. Pra të gjitha këto, ose këta janë të droguar nga parate e djegësave, të cilat janë të pafundme, dhe mos u çuditni ju të dalin ndonjë ditë dhe në Iran, do të themu një gjë këtu prisni. Këtu, qytetari digital më shkruan dhe më fakton me fotografi. Doktor, lidhur me deklaratën tuaj ku thoni se Velia i ka bërë vizita në Iran, po ju kujtoj këtu që njëri nga pronarët aktual të inceleratorit, italiani Alberto Presezi, ka lidhur një bashkëpunim të ngushtë me kompaninë shtetërore të Iranit MAPNA. Dhe ja ku më qonë fotot e tyre. Ky, unë s'mund them, po, do më thënë, i lidhur me Velini, Velia një vizitorin shpesht i Iranit, a ka lidhje këto duhet t'jenë objekt hetimi, sigurisht, unë s'mund të, se ky zotria, Presezi, ky pa diskutim që është implikuar në inspiratorët e Tiranës, po me Iranin se çfarë tek ti e ka, u këtë nuk e di. Pra, a ka hetim? Jo, më këtu ka zhurmim. Tu ka zhurmim të hetimit. Ska hetim këtu. Ndaj dhe i bien pikjat besueshmëria në popull skapit. Ndaj dhe besohet se është i korruptuar universalisht nga shqiptarët. Po. Kapitetër? Okay. Faleminderit. Atëherë, edhe një herë. Ndoqëm zotin Berisha, këtë komunikim të tim me gazetarët, ku prekë një sërë çështjesh, ndërkohë rikthehemi edhe një herë situatës që mbizotron me